Barazimi 2-2 në fush të Vardarit bën takimin e parë të 1/8 së finales së kupës, vlerësohet pozitiv nga trajneri Erhan Selimi, pasi beson se Shkëndija do të fitojë ndeshjen e kthimit në Tetov. Shkëndija u hiqte 2-0 në fush të Vardarit deri në minutën e 72 me golat e Imerit dhe Besart Ibrahimit. Mirpo vendasit shfrytëzuan në përsi numerike pas përjashtimit me karton të kuq të Micit dhe me golat e Kolevskit dhe Juniorit nxorën barazin 2-2. Rezultati mbetet aktiv dhe në kushte kur ndeshja e kthimit do të luhet në Tetov me 30 shtator. Trajneri Erhan Selimi vlerëson dy golat e shënuar në fushën kundërshtare. Nëse flasim prej parandeshjes, mendoj se ky rezultat do të na pëlqente dhe ishte i realt. Kemi rezultat aktiv, kemi dhënë dy gola në fushën mysafire dhe mendoj se jemi në përparësi. Mirë po, sa i përket ekipit, tregojnë qartë se ata nuk janë të kënaqur me barazimin 2-2, se shkonin dhe me thonë, dua ti uroj, ti përgëzoj për shpirtin luftarak dhe karakterin. Prej minutës 35 në lojtëm me një lojtar më pak, pas kartonit të kuq të Micit, dhe mendoj se ekipi tregoi karakter dhe luajti edhe për Micin, edhe për krejt publikun dhe krejt tifozët tanë, edhe në maksimumin, çka mendoj se në drejtim nuk kam vërejtje. Renova ka bërë një hap të madh drejt kualifikimit për në çerekfinalet të kupës, pasi si mysafir me rezultatin 2-0 mundi t'i gveshin. Golin e parë realizoi Ramiz Faik Selmani në minutën e 88 pas një superpasimi të Armend Aliut. I vetmuar para portierit vendas nuk gaboj. Nuk zgjati shumë, edhe vetëm 2 minuta më pas, Renova realizoi edhe golin e dytë, kësaj radhe me autor Fisnik Zuka. Ndërkaq Shetip Osmani ka debatuar me barazim në pankinën e Shkupit, teksa skuadra nga Çairi barazoi pa gola si vendas përballë Sileksit në ndeshjen e parë të 1/8 së finales së Kupës së Maqedonisë së Veriut.